Premiera e shfaqes askush asnjëherë nuk më ka pyetur, sjell në skem botën e tre shkrimtareve, jeta e të cilëve u mbyll me vetvrasje. Problematikat e tyre na shpalosin tre aktore të talentuara: Emine Halil, Virginia Risteska dhe Dea Pajaziti në regji të Dragan Agunev. E veçanta e kësaj shfaqje është se publiku ishte shumë pranë aktoreve dhe kishte mundësi që u mirë të kap storjet dhe ndjenja që transmitoheshin. Shkrimtarja Sara Kane do të paraqitet nga Dea Pajaziti. Shkrimtarja moderne nuk ka qenë pranuar nga shoqëria dhe kritikët, nga që ajo ka pasur ide të jetë përparuara dhe moderne. Me çka jetës e saj, ajo do të jep fund me vetvrasje. Aktorja Dea na tregon se si ka rrjedh procesi përgatitjes së këtij roli të komplikuar dhe shfaqjes në tërsi. Unë këtë shfaqje kam si shfaqjen time të parë profesionale, edhe është pak rrezik kam marrë se luaj në gjuhën maqedone. Në fakultet mësoj në gjuhën shqipe. Për rolin ka tërheq shumë se luajm shkrimtare shumë të talentuara. Virginia Woolf, Sylvia Plath dhe unë jam Sara Kane. Sara Kane është pak më e viteve, mund të themi të fundit, edhe pse të 90-ta. Po. Aty është shkrimtare fenomenale për mua, po nuk ka arritën besoj me shprej gjithë talentin e saj, se jeta e saj ka mbaruar më shumë të herët. Të gjitha kanë mbaruar ashtu. Dea tregon na pak sa është e vështirë, përmendë edhe ti pak sa është e vështirë në gjuhën maqedone të luash rolin. Ka qenë e vështirë në fillim, është edhe pak më e vështirë se edhe tekstin e kemi shkruar vetë aktorët bashkë me regjisoren. Edhe gjitha eksperiencat, gjithë tekstin që e kemi shkru, ka qenë bashkëpunim me shkrimtarët edhe me neve aktoret. Eksperienca tona i kemi vënë në tekst, bashkë me eksperiencat e shkrimtareve. Po, ma ka dhe një përparësi, Dragana, që në fillimisht më ka leju me shkrujt anglisht, sepse e kam ma letë më shprej, që të kuptojnë gjithë, pasta e kemi përkthy tekstin bashkë, dhe pastaj nuk kam pas problem me të folurit, po të shprehurit, se veç më e kam ditë se çka them, se vetë e kam shkru. A të tregona pak më herët ku ke punu, se përmendje që është shfaqja jote e parë profesionale, shfaqje tjera më herët, po punon aktivisht në teatrin e Shkupit, apo? Jo, në shkollë të mesme kam punu shfaqje amatore në Kumanov, po pastaj u pranova në Fakultetin e Arteve Dramatike në Shkup dhe prej aty si shfaqje mund të zëm provimet që e kemi pas. Gjdo semester kemi provimin e lëndës e aktrimit, ajo, po, edhe ajo quhet si shfaqje, mund të quhet. Nga aty s'kam punu ndo një tjetër. Po ke ulumtu pak për këtë shkrimtarin që sonte do e luash, atë ke ulumtuar, ke lexuar për të sa kohë tu ka desh që tysh në rolin e saj? Po, shumë, mës shumë të ikona ka marë hullumtimi, sepse kryesorja, gjeja kryesore ka qenë që t'i kuptojmë, se si kanë menduar cilat janë problemet kryesore që i kanë pas, që i kanë shty me përfundu në atë mënyrë. Për mi gjithë ato probleme, duhet research shumë i madhë, po shkrimtarja Sara Kane ka pas, nuk kam folë me atë, nuk e kam mëri, po prej aspektit tim, unë si e kam pa, problemin më të madhe ka pas se nuk ka qenë e pranuar, ka qenë shumë para kohës së saj, nuk ka qenë e pranuar nga shoqëria dhe kryesoria nga kritikët e asaj kohë, kritikët e teatrit. Pas ka qenë pak rebele. Po, ti a mendon se ke do një gjithë të përbashkët me rolin që sonte do të luash, se zakonisht ja bëj këtë pyetje gjithë aktorëve? Si karakter është shumë ndryshe nga unë, është pak rebele, pak, mund të them e guximshme se unë në jetë, në përgjithësi, po të përbashkët ta kemi shumë, edhe ato pasiguritë, në profesion, në jetë, në dashuri, në problemet, që i kanë ndiku gjithashtu shumë në jetë. Ato
mund të gjenden shumë gjëra të përbashkëta, cilat ndihmojnë shumë për me kriju personazhin. Regjisorja tha që jo rastësisht kanë përgjedhur që këtë temë ta shfaqin para publikut. Ajo mendon se kjo temë është ende aktuale. Arti është art. Si shkrimtarët, ashtu edhe regjisorët, po edhe aktorët hasen me problematika të njëjta, tha ajo. Bëhet fjalë për tre autore: Virginia Woolf, Sarah Kane dhe Sylvia Plath. Të gjithë që e njohin krimtarinë e tyre e dinë se ato vetvrahen në një periudhë të jetës së tyre. Menduam që duhet t'ia kushtojmë këtë shfaqje atyre dhe problematikave që kanë pasur ato. Problemet kanë qenë me shoqërinë ose me pranimin e tyre, problem në dashuri, me kritikët e kështu me radhë. Kemi kaluar mirë si një familje dhe jemi përgatitur për tre muaj. Të gjithë kemi kontribuar në tekst dhe pastaj ka vijuar puna e regjisë dhe roleve. Kjo temë është aktuale nga që nuk ka prosperitet në çfarëdo që zgjedh të punosh. Për momentin po punoj në shfaqjen Ana dhe Hana në teatrin turk, ku do të flitet për historinë e këtyre dy vajzave nga Afganistani dhe arri njëra në kufit e Greqisë dhe të Turqisë. Virginia Woolf paraqitet nga aktoria Emine Halil. Virginia kishte probleme me burrat, por jo vetëm, problemet e saj ishin edhe psiqike. Virginia Woolf nisa ka të zhvillon në mistot të këtë shtosë. Virginia Woolf nuk dëshiron të jetoj në vendin në cilin jeton, ajo tërkohës dëshiron të kthehet në Londër. Pa dashur të zbuloj më shumë për shfaqjen, Virginia ka krijuar në kohën e luftës së dytë botërore, ka trauma nga lufta dhe gjithçka që ka ngjarë në atë periudhë. Ajo ka probleme edhe me burrat dhe probleme psiqike. Skena ku u luajt kjo shfaqje përbëhej nga shumë pak elemente. Në të ishin të vendosura vetëm tre kulltuqe me mbishkrime të periudhave në të cilat kanë jetuar shkrimtarët, për secilën aktore apo shkrimtare nga një ulse. Premiera e shfaqjes Askush Asnjëherë Nuk Më Ka Pyetur u luajt në hapësirën e Kino Frosina me 10 prill.